Mirë, po deklaratat e ndërkombëtarëve nuk i quani problem, një pengesë për ju, jo më larg se pak ditë më parë ishte një deklaratë e Escobarit. Deklaratat kur janë pa bazë mund nofta dëmtojnë, po nofta mlimojnë. Po ti marr nga po ti marr nga fakti nga historiku nga shtatori e gjersot, ato më kanë ndihmuar, nuk kanë dëmtuar. Mbështetja nuk është paksuar, mbështetja është rritur. Nuk është atje ku ka qenë, por edhe pa ato s'mund t'ishte. Edhe pa ato, edhe me ato s'mund t'ishte. Kështu që unë e bazoj gjithçka tek shqiptarët. Unë sigurisht unë jam i vendishëm për pozicionin që kanë diplomat. Por nga ana tjetër jam i vendishëm se unë kam të vërtetën në vete dhe ndihem komod. Absolutisht. Nuk është se e mirë për... Shpesh herë dhe kur e ke nuk mjafton. Por... Jo, nuk mjafton, po bete, por i zvërtu, por është e dobishme të luftosh. Pa dyshim. Po, kjo është...